Zjarfikës të njësisë territoriale kundër zjarreve në Gostivar sot qëndruan në shkollën fillore Goce Delshev për të realizuar një stërvitje simulative se si duhet të sillen nxënësit dhe mësimdhënësit në rast të ndonjë fatkeqësie, siç janë tërmetet, vërshimet e zjarret eventuale. Panika spak dhe veprimet të koordinuara ishte porosia bazë që e përcollën zjarfikësit tek nxënësit, duke përshkruar atyre hap pas hapi se si duhet ta lëshojnë klasën në rast se përballen me ndonjërën nga fatkeqësitë lart përmendura, me qëllim që të reduktohen dëmet dhe humbjet të jenë sa më të vogla. Kështu deklaroi udhëheqësi i njësisë territoriale kundër zjarreve në Gostivar Jusuf Bajrami, i cili tha se është ky një projekt që zjarfikësit e qytetit të realizojnë bashkë me UNDP-n e që ka për qëllim pajisjen e nxënësve me njohuritë e duhura teorike dhe praktike nga fusha e zvoglimit të rrezikut nga fatkeqësitë. Sot kemi një demonstrim në si njësi zjarfikësi së bashku me UNDP-n se si mund të ndimbojmë fëmijët gjatë fatkeqësive në Tirorë, si që janë vërshimet, tërmetet dhe fatkeqësitë e tjera në Tirorë. Mësimdhënësit duhet, domethënë, të vetëdijsohen se si fëmijët e vet, kur t'i largojnë nga shkolla, të mos bëjnë panik, t'ju thuhet ndonjë fjalë më e butë. E nga ana tjetër, zjarfikësi Ergjili Sejni e nënvizoi rëndësinë e një udhëheqësi të cilit do t'i referohet turma, sepse shumë urdhëra mund të shkaktojnë kaos që mund të rezultojë me dëme të pakthyeshme. Në rastin e sotëm, figura kyçe apo udhëheqësi në fatkeqësi deri në arritjen e shërbimeve përkatëse ishte mësuesi, i cili vendos rregull dhe arrinti nxjerr fëmijët të sigurt nga objekti shkollor. Sot këta do mësojnë për evakuimin në rast se ka tërmete, vërshime nga ujë dhe zjarre. Ata që do vendison me mësimdhënësit, më thonë duhet të tregojnë se si duhet të evakuohen nga objekti, në çfarë mënyre. Mënyra të jetë pak më e butë për nxënësit, se me u thonë diçka serioze, ata bëjnë panikën e vetë dhe pastaj humbet gjithçka. Më thonë duhet mësimdhënësi duhet me nxënësit të jetë pak më i butë në rastet të tilla. Me të dalë fëmijët në obor, u njohën nga afër me makinën e zjarfikësve dhe të gjitha pajisjet që i shfrytëzojnë ata gjatë një intervenimi. Dhe si të gjitha rastet e ralla, fëmijët i memorizuan këto momente duke bërë fotografi me zjarfikësit, të cilët me shumë të drejtë njihen edhe si heronjtë e qytetit. Aktivitetet e këtilla e të ngjashme pritet të realizohen edhe në përshkollat e tjera të qytetit me qëllim që nxënësit që në moshë të vogël të përforcojnë njohuritë e tyre se si të sillen gjatë fatkeqësive eventuale.